Kryeministri Edi Rama në një intervistë të dhënë për median serbe Pink TV është ndalur tek marrëdhëniet me Serbinë dhe çështjet e tjera aktuale që prekin rajonin e Ballkanit Perëndimor. Rama është shprehur se si shqiptarët ashtu edhe serbët mund të jetojnë në paqe, pasi u detyrohen të rinjve. Ka menduar gjithmonë dhe ende besoj se serbët dhe shqiptarët mund të bëjnë për Ballkanin çfarë bëri Franca dhe Gjermania për Europën. Unë besoj fuqimisht se ne i detyrohemi brezave të rinj. Teksa u ndal tek marrëdhëniet Kosovë-Shqipëri, kryeministri Rama tha se janë dy popuj vëllezër, të cilët duhet të bashkohen. Shqipëria e Madhe është një term i krijuar, promovuar, komentuar dhe përdorur nga ata që qëndrojnë në anën tjetër të llogoreve të luftës gjatë historisë. Ekziston një ide e qartë se ne jemi vëllezër që tani jetojnë në dy vende të ndryshme dhe se ne duhet të bashkohemi si pjesë e rrugës sonë drejt Bashkimit Evropian dhe nëse ka diçka të madhe, është një bashkim evropian i madh. Një tjetër çështje që u prek nga Edi Rama ishte edhe ajo e tarifave për mallrat serbe në Kosovë. Rama i qëndroi edhe një herë bindje se pezullimi i kësaj takse është veprimi i duhur që çon drejt liberalizimit të vizave, e përsa i përket deklaratave të Haradinaj, tha se ishin të pavërteta. As kancelaria, as presidenci i Francës, as unë nuk e kemi kërkuar heqjen e taksave, por kemi kërkuar pezullimin e saj për t'i dhënë një mundësi të re dialogu Serbi-Kosovë. Gjermania dhe Franca kanë premtuar të marrin pjesë drejt për së drejti në dialog dhe do të jenë më të përfshirë se më parë. Dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit mbetet një nga çështjet më të nxehta për rajonin, ndërsa edhe samiti i Berlinit dështoi të ulë të dyja vendet në tryezë.